Mister Rezedilli, ja ku jemi spostuar tani në këndin negatimi. Zonja Tefta është shumë e prekupuar, është në valën e punës, sepse do që t'ju bëj një recetë shumë të shishme sot. Pasi këtu në Rezedilli kemi një sebeb, ta quajmë kështu? Apo jo? Mbushim 2 vjet emision. Po. Dhe do t'na bëj një gjë të ëmbël, zonja Tefta. Punë të mbarë, mirë se të gjej. Nuk po rri pa folur, pa thënë diçka. Përshëndetje gjithëve. Zonja Tefta, shikojmë që je marrë me vezët, me fruta, shikon, me sa gjërat mirë. Do të bëjmë një ëmbëlsirë. Se... Po, që është shumë e thjeshtë. Mund të përshtasim fruta të ndryshme, po? Të cilat ne i kemi çdo ditë në shtëpinë tonë. Dhe pastaj e veçanta e kësaj recete është kremi që ne do të përgatisim. Po. Çfarë lloj kremi është? Zabajon. Ta heq këto? Po. Gjithashtu dhe kokra qershi, por do t'i hedhim pak më vonë. Këtu do t'i shtydhim pak limon. Sigurisht neve do të nxitojmë, prandaj kemi nisur punën më shpejt, e kemi pak kohën të limituar. Po. Por gjithsesi do t'i tregojmë proceset që janë visa të kenë të qarta se si kryen. Atë, do të përgatiten frutat, të cilat i prem kemi hedhur në një enë të veçantë. Po, në kubik. Ku do të shtojmë sheqerin. Ja shtojmë sheqer plur dhe edhe sheqer të zakonshëm, nuk ka problem. Po, pluri është më mirë. Po. Kemi hedhur limonin, po? I trazojmë mirë po. Dhe i lëmë. Po. Këtë mund ta bëjmë gjysmë ore përpara. Po. Nuk do të haroni limonin kur kemi fruta të tilla, siç është dardha, molla, banane, po. E të tjera. E lëmë këtë mënjanë, duke e mbuluar me një letër kuzhine. Ambulojmë? Dhe duke i shtuar pak fare, të lutem. O, pak? Pak fare nga rumi. Edhe e trazojmë dhe njëherë. Po? Edhe e lëmë. Atëhere, kalojmë në përgatitjen e kremit. Këtë e bëjmë që molla dhe sheqeri apo frutat që janë këtu të marin nga shia njëra tjetërës, lëngu njëra tjetërës dhe pas e dim në përmbajtjen e tyre ka ujë. Tani, unë po e mbuloj këtë. Po. Ndërkohë, kemi ndarë të bardhat nga e verdha. Kemi ndarë të bardhat nga... Apo të verdhat, të verdhat nga e bardha. Se ato na duhen. Sepse ato na duhen, kështu kemi thënë. Dhe do të shtojmë sheqerin, do të bëjmë kremi zabajon, i cili në një kokër vezë do 20 gram ose një lukë të plotë sheqer. Të cilin ne kemi matur këtu. Kemi 5 kokra vezë. Kemi lënë një lëvozhë, do të shohim pse. Këtë lëvozhgën. E rajmë. E rajmë si fillim. Këtë ta vendosë në frigorifer, apo e lëmë? Mund të shtojmë. Po edhe mund ta vendosësh, mund ta lësh në vend të freskët. E rajmë si fillim në një... me sheqerin, sa të filloj të zbardhet pak, kjo bëhet për lehtësinë në... e zonjave në mënyrë që ku ta vendosi në banjo Mari ta kejtë si tuash gjysëm të gatshëm. E ndezim zjarin ku kemi banjo Marin. Po? E ndezim që nuk nga duhet. Ta bëm këtu? Po, e vendosim atje dhe banjo Maria nuk do të valoj. Po do tjetë vetëm sa ta avulloj uji. Në regull. Ta përshim të gjithë. Duhet për të shirë. Të të ndimojo? Jo, s'ka problem. Ja, është një ëmbërtësirë shumë e thjeshtë. Bravo. Për një rast të veçantë, se ne mundet që frutat këtu e vendosim. Frutat i shijojmë, apo të konsumojmë ashtu të freskëta, ose lëngun e tyre. Atëre, e shohim, filloj të zbardhet. Po. E kalojmë në banjo mari. Edhe volumi po ndryshon. Themi në banjo mari duke mos valuar uji, por të jeti ngrotë, mundet shumë. Po, shumë mirë është. Mos e nga të në shumë mirë është. Sa të filloj të trashe, do fillojmë të shtojmë rumë ose verën marsala. Jo ose, janë dy variante. Do me thënë ose rumë ose një pije që... Edhe likerë mund të shtojnë, që është aromatike. Pasi është vejza ajo që në rëndon, pak duhet eliminuar. Tani po patët në qikë shampanja, koma më mirë po. Shumë mirë, madje edhe shampanja.
Atyre, ja, e shojmë, që ka filluar të trashet. Ta mbush? Por, po, një minut tashin. Do të bëjmë një gjë. E afrojmë pak. Kemi një mas. Kjo mas, e shojmë, është 10 ml. Ne kemi 5 koka vezë. Dhe do edhim 3 këtila. Por, në pamundësi të kësaj mase, juve mund të meni... Na iku nga korrenti. Në vozhgën e vezës. Na iku nga korrenti. A, iku nga korrenti. Ska gjë, nuk ka gjë, iqë, s'ka problem. Ja, vazhdojmë kështu ne. Nuk ka problemi se kemi rasën, e kalojmë me rasën. Po rasën mekanike, po jo nuk doja ta ndërprisja. Tani, kjo është 10 ml, nëse nuk na ndodhet 10 ml-shi, atëherë kemi gjysmën e vezës të lëvozhga, sikurse bëjmë bollokumet. Po. Edhe e mbushim këtë. Një mas kështu popullor që le ta quaj. Po. Mund ta vendos pak se ka një forcë tjetër, po, sido që tjetë. Korrenti. Tani zonja Tifta, s'ke besim të kratë e mi të holë? Që mund të arrajnë? Po, po që... Kjo do t'ishte... Nuk e arrin, nuk e arrin. Më jep atë mekanike. E arrin, e arrin. Me kujdes tani. Të rriqe pak më këtej. Nuk e arrin, sepse... Nuk e arrin. Atere, e heqim këtë dhe majmë telin. Po. Nuk ka problem, mund të shplajmë të bëjmë gati dhe panën. Po, për... Ma tje dhe mund të bësh atë veprime. Po, të arrajnë panën e mbërsirave që kemi në frigorifer të presë. Po, me krem shanti, i cili du t'i api një tjetër, shikojni se si është plotësuar, shtojmë tham, duke i trazuar, do kemi kujdes të kontrollojmë, ja shikojmë, nuk kemi valim, do të qëndroj vetëm i ngrohtë, sa të ketë avull. Atëherë i trazojmë mirë për sëri, hedhim pjesën tjetër, që thamë tek lëvozhga, në pamundësi të masës, si ju tregova. Ja, ka marrë një aromë tjetër. Pasaj, për ta... Në pak të bajoni, mund të konsumojt i nxehtë edhe i ftohtë. Mund të konsumohet në çaj, mund të konsumohet në kafe, edhe konsumohet në frutat. E kemi shumë kujdes. Kjo filloj të lidhet mirë, dhe du të kalojmë në njën me, ose më mi të themi, si në banjo mari të ftohtë. Kjo të fillojmë piksin dhe të ftohet, pasi ne du të bashkojmë me panën. Dhe kaqë, mbaroj. Gjdo gjë mbaroj. Bëhet servilja në një kup. Zonja Tifta, shikojnë? Shumë mirë, është jashtë zakonisht mirë, mund të alësh. Tani mund të marim në frigorifere, ne i datë lutem. Po? Mund të marim akullin. Po? Që të kalojmë kremin. Zabajonin. Që të ftohet pak. Dhe pastaj shtojmë panën. Po? Dhe bëjmë gati gotën, kupën, apo qëfar në qëfar mund të servirni juve. Këtu? Po, edhe aty e shumë mirë është. Dhe bëjmë servirjen. Në regullë. E kalojmë në akull, këtu. Kalojmë në një pjatë akullin, në mënyrë që të hapim pak vëndin, të nga qëndroj e nga si duhet, dhe të marri ftohjen e durë. Në të fanë, e të razojmë tani.
E bëjmë të që të naftohet shpejt, ë. Në qoftë se kemi kohë, atëherë këtë ftoje mund ta bëjmë në frigorifer duke futur enën në frigorifer. Do me thënë, ne du t'a bëjmë së bashku me kremin shanti, apo me panën e ëmbël, të raur, a e këqumshti, por mund të bëhet dhe veç, kështu si që është, mund të bëjmë servidje. Ja, kjo është. Atëre, marim frutat, që i kemi në frigorifer. Vendosur në frigorifer, së bashku me sheqerin, limonin dhe pak fare rum. Shumë mirë. I hapim edhe do të shtojmë me një lugë. Ja, e shikojmë se si është kremi, ha? Sa të filloj të ftohet, ma dje dhe mund të kalojmë në enë tjetër, që të bëhet ftoja si duhet, dhe bëjmë servirjen. Kaq. Kjo është një mbërësire veçantë, me shumë delikate, po. Pasi nuk është shumë. Po, po. Vendosa atje. Shumë bukur. Shumë mirë. Ja, pra shojmë. Tani mori formën e duhur, ja i shikoni. Në qofë se duhet kjo spatule? Po, do duhet. Mund të përdorim aromat të ndryshme, përveç pijeve që kemi përdoru, edhe në një cipë limoni, në të raste më tepër dhe lajmë. A i limoni e shilë, a që u e më qëtu? Atëre, heqim këta. Shumë e. Heqim dhe këto se nuk në duhet. Dhe i kemi qdo gjëgati, kjo lëvoshga e vezës nuk në duhet, o? Ajo, nuk në duhet, vetëm ishte një masë. Një demonstrim për ta të reguar. Atëre, kalojmë tani panën të kremi, duke të razuar me kujdes, ja, e shojmë, besoj juve e shikoni, se sa mirë është bërë lidhja, le të flasim shqip, e kremit edhe i qëndrushëm. Shtojmë dhe pjesën tjetër. Dhe shdo gjë është në regull. Vetëm në mbetet që ju thash pra zabajoni, mund të shiojt veç pa kremin, pana, mund të shiojt dhe veç në të ngrot, ose dhe në të ftot. Edhe me qaj në ngrot, dhe me kafen, dhe me kakao. Ja, kjo është. Tani do të bëjmë servirjen. Frutat mund t'i zgjini dhe mund t'i vini nga të gjitha llojet. Mund t'i ishtë të kombinojnë me njëra tjetërën. Bukur. Atëhere. Duke marë për para. Një e shikojmë lëngun këtu, që është lëngu i frutave, së bashku me sheqerinë. Kështua nga një kokër qërshi. Sa shpet i kemi mbaruar këtë? Në mbëllëcirën shumë e thjesht, shumë e shpet. Nga kam betë dhe gjusë me e kohës. Ashtua. Për të gatuar, pa. Bukur. Gat e 10 minutë. Atere, shtojme dhe kremi, si shtanë. E me ndër të këtu. Nga duhet një lugë, po e garushdi e vogël që ta... Edhe me lugë është mirë. Duke që në vogë shkëllë kje? Edhe me spatullë dhe mund të bëjmë, po. Kjo si ku t'jep ato ndjesin e supës, ja e shikojmë, se sa e qëndrushme është, ta.
Gjithmonë, kjo lloj ëmbëlsire do të qëndrojë në frigorifer. Është e mjaftueshme. E mjaftueshme. Mund të bëjmë një zbukurim me frutat e tata, siç është bajamja. Ja. Ose ndonjë pak fare ar. Po, e heqim. Edhe ndonjë qeshi. Që mua më pëlqen shumë. Edhe është frutë estinës, apo jo? Po. Ja. Kjo është ëmbëlsira që do bëjmë sot. Që e bëm. Që e përgatitëm. Mirë. E përfunduam shumë këndshëm, edhe nuk ishte fare e vështirë, anvisat e pasë. Po, ne mund ta përsërisim, si thua, se çfarë përgatitëm deri tani. Patjetër, mund ta kuptoj. Është një ëmbëlsirë e cila përgatitet shumë shpejt dhe me fruta të freskëta. Po, ja, pra, këto janë frutat që kemi përdorur. Çfarë fruta kemi përdorur? Kemi zgjedhur frutat, ne kemi zgjedhur bajamen, si frutetat dhe arën për servirje, gjithashtu mollën, dardhën, bananen dhe limonin dhe sheqerin pluhur në mënyrë që ta marrin sa më shpejt frutat ta marrin sa më shpejt. I kemi prerë në kubik frutat, ëh? I kemi prerë në kubik, formën e zgjedhim dhe vetë. Kemi shtyrë limon sipër? Po, kemi shtyrë limon, e kemi mbuluar me letër kuzhinë, pelikolo dhe e kemi vendosur në frigorifer. Pra bëhet një si lloj marinimi i frutave që të marrin shije. Ndryshe mund të bëhet edhe në kalim, si që kemi bërë shumë me sheqerin, mund të kalojmë në një tenxhere, e të razojmë pak, në qofë se duan të majmë lëngun dhe bëjmë një si, vetëm pak, 2-3 minuta, sa të lëshoj lëngun gjithë frutat. Atëhere, përgatisim edhe zabajonin, është një krem shumë delikat, që marim vetëm të verdhën e vejzve, në një të verdhë vejze, një luk sheqer. Është e provuar. Është taksative, nuk ndryshon. Po, ose të temi 15 dhe 20 gram sheqer. Atëherë, rajm të verdhat e vejzve me sheqerin, si fillim, jashtë banjo maris, pasaj kalojmë në banjo mari. Kemi, pasi ka filluar të lidhet kremi, e verdha e vejzës me sheqerin, atëherë shtojmë nga 5 vejzë janë 3-4 10 mg se. Pra 30. Do më thënë 30 mg nga pije të ndryshme aromatike. Kryesisht zabajoni ka verën marsala. Me lëvizgën e vezës. Po. Si mase. Këto nuk e kanë të gjithë, nuk e disponojnë në shtëpi. Sigurisht, por të themi për pijet që zakonisht me verën marsala bëhet. Me shampanj, me liker të ndryshme, mjafton që ti kja jo era e vezës. E të verdës e vezës, po. Mund mos ta keni këto miligramshen, por ne kemi ma lëvozhgën e vezës. E odhëm në plerët ashtë? Gjysmën, po. Dhe e kemi si mas. Është e njëjta gramatur. E njëjta gramatur. Dhe ne demonstruam e të reguam këtu. E lëm atje dhe i sa kremi të marri formën e vetë. Pasaj kemi e lëm të ftohet në frigorifer ose në një enë në banjo mari të ftot. Rajm dhe të bardhën e vetë, këtë panën, i bashkojmë të dyja, vazhdojmë, i hedhim me rajm. Dhe pastaj i servirim. Ja, kjo është kupa jonë. Zonja Tefta na knaqe. Gëzuar 2 vjetorë. Gëzuar të gjithëve. Faleminderit të gjithë ju që keni gatuar me ne, që na keni ndjekur dhe vazhdoni të na ndiqni. Mos harroni, nesër do jemi prapë këtu me të tjera receta nga Zonja Tefta.